Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! flokët me këtë përbërës dhe e linit të veproj për 20 minuta, ideale për femrat bi 30 vjeqë. Nëse keni flokët të ndryshëm që bëhen për të larë brenda ditës, provojni këto metoda. Shtoni pak kripët të trash në shampon e zakonçme të flokëve nuk është e nevojshme që të blini e në për ndyrën dhe lajni flokët njësoj si që bëni gjithmonë. Kjo recet ideale është e aftë të trajtoj problemin më të malë të flokët tuaj, si që është edhe ndyra, e cilë nëse lijet për një kohë të gjatë pa u trajtuar, mund të shkaktoj problemet të ndryshme, jo vedëm në lëkurën tuaj, por edhe në skalpin e kokës. Andaj edhe mënyra më e mirë për të pastruar, ndyrën e flokët janë atë tonë Kaloni më pas në balsam dhe më pas e shpëlani, do të shikoni me njerë ndryshime që do të keni në duke në lëkurë suaj, dhe jo vetëm kaqë. Por qëfar është me rëndësishmja, do të shikoni se jë ndyra nuk do të shfaqet më aq shpejt. Por veprime edhe më efikase shtoni toni krip edhe në balsam. E kaloni masë në flok dhe e linë që të veproj për të pak të 20 minuta. Do të shikoni që flokët do të duken më me, me shumë volum edhe pa fundet të djegurat gjithashtu mund të përdorni edhe për lëkurën e fityrës. Me këtë rast, nuk është e nevojshme të shtoni krip në të gjithë sapunin e lëngshëm me të cilin polani fityrën. Mjafton afton të idhë një fare pak krip në dorën të uaj dhe të kryoni bashkë me kripën një larës për fityrën. Pas shpëllarjes do të eliminoni të gjitha qelizat e vdekura që janë akumuluar në lëkurën të uaj. Erë pasere, femrat kërkojnë mënyra për të pasur flok të gjatë dhe me shkëllqimë. Në fund të fundit flokët janë diçka që mund t'i japin fytyrës suaj një ndryshim të domosdoshëm. Sipas shkencës, flokët rriten në mes 0.3 dhe 0.5 mm në ditë, një deri në 1.5 cm në muaj dhe 12 deri në 15 cm në vit. Flokët gjithashtu marrin një indeks të dytë më të shpejt në rritjen e trupit, por ende në të gjithë kemi probleme me problemin e rritjes së tyre. Në këtë video do ju të regojë mënyrë shumë efektive për të provuar dhe forcuar rritje në floku tuaj. Ju do të filoni të shikoni edhe ndryshimet të nevojshme për të cilat shpeshe e rrasni vështirësi. Gjë e parë që duhet të bëni është të bëhu një mikja me gërshërë. Kur jeni duke u përpjekur për të rritur flokun në tuaj, pranje e gërshërëve rrethjush është një makthë. Me gjithatë realiteti është vetë me kunder dhe asaj që po mendoni këshillohet që të rregulloni rregullisht flokët tuaj edhe më shpesh nëse jeni duke u përpjekur që të rrisni ato. Prerja e flokut jo vetëm që pjesën e dëmtuar, por gjithashtu ndimon në ruajtje në shëndetit të flokut tuaj. Mosaroni së është shumë e lehtë për të stimuluar dhe stiluar flokët e shkurëtër. Mungesa e shpëmangje së balsamit mund të shkaktoj e rënjët të tyre, përëndaj ekspertë të thonë të mos e shmangë balsamin. Së pari, ka një mitë rreth kohës gjatë jesë mbajtje së balsamit në flokën tuaj, dhe duhet të themi se kjo nuk është e vërtet. Kundër besimit popullor, a i ka efektet të me të dobishme në flokën tuaj, për më tepër, në kursen edhe nga dëmtimet dhe dë mështidhja e flokëve të lagur në një peshir. Mos me ndoni se balsami është të vetëm për disa loje të veçanda të flokut, është do mos do për të ruajtur shëndetin e mirë të, të gjitha dojeve të flokut. Pra, aplikoni balsamin pas dolarje dhe mbajeni i flokët tuaj poshtë. Merë një ndihme nga disa përbërës magjik të cilët janë efektiv edhe për rritjen dhe cilësin në flokët tuaj. Aplikoni disa përbërës direkt në flokën tuaj dhe në lëkurën e kokës dhe gjithashtu është e këshilueshme, për shëmbullë, lëngë qepe dhe hudhër u thull mode dhe qumështi kokoshit i apin ushqimin flokutuaj dhe përmirëstojnë duken dhe rritjen e tyre, andaj mos i evitoni ato. Ato jo jo vetëm që ju ndihmojnë me rritjen, por ndihmojnë edhe me shëndetin e përgjithshëm të lëkurës së kokës dhe të flokut flokutuaj. Nëse keni menduar se birra duhet vetëm të ishte e për të konsumuar, provoni tavloni atë me vlimin e saj, shtonjeni në shampun tuaj dhe lani flokon tuaj. Do të kuptoni se saj do bishmë është birra në rritjen dhe cilësin e flokot tuaj. Ju lehtë mund të lani flokot në këtë mënyrë, o dy ose tre herë në jak. Shamboja me birë, jo vetëm që ndimon e eqen e të gjitha dhojeve të papastërtive nga floku, por gjithashtu, e vepronë si një balsami shkërqyër për cilësin dhe shëndetin e floku tuaj. Andaj mos nguroni që ta përdorni këtë recet me birë për të larë flokën tuaj. uaj. Ushqimi javor me vajra dhe maska është vërtet i rëndësishëm nëse doni që të përmirësoni duke në flokën tuaj dhe mbi të gjitha, jetë gjatësi e tyre. Një maske flokëve ose vajrave të flokëve duhet të ndiqe në mënyrë rigoroze në baza javore. Kjo është rëndësishme nëse doni të rrisë një flokët e gjatë dhe plotë shëndet. Kjo gjithashtu ndimon flokun të mbajë ndyra esenciale, gjë që e mbanë të më të shëndet Trajtimet spa janë një mënyrë për të bërë këtë, por ju mund të abënja të edhe në shtëpinë të uaj. Për bërës i mjallë të limoni, avokado, vajulliri dhe lëngqepësh, jam disë nga përbërësit që mund të përdoren për të bërë një mask të flokve. Endoroni jasë të kuntuaj të, të pakëtën me një prej mëndafshik. Pasi në këtë mënyrë do të ndihmoni që floku juaj të mos fërkohet shumë gjatë natës dhe mbi të gjitha, ai të ketë një përqindje më të mirë të mbrojtjes nga faktorët ndikues të jashtëm. Ky është një ndryshim i lehtë që mund të bëni për të ndihmuar në rritjen e flokut tuaj. Në vend të pambukut, kaloni në jashtëk të mëndafshit ose saten, që janë vërtetur se janë të dobishëm në cilësinë dhe rritjen e shëndetshme të flokut tuaj. Arsyet përpara kësaj është të se butësia e plurës së mëndafshit dhe satenit në krahasim me pambukun është me e mirë për cilësin e flokut tuaj. Mëndafshi ose sateni nuk shkakton fërkim, gjë që i bën flokët më pak të elektrizuar ose të dëmtuar. Në këtë mënyrë djegje e flokëve është gjithashtu minimale. Mënyra e saktë e tharjes së flokut pas larjes është vërtet e rëndësishme, nëse doni që të keni një gjatësi më të madhe të cilës së flokut duaj. Nuk ka rëndësi se si i lani flokët, por rëndësi ka edhe tharja e tyre. Nuk ka rëndësi se sa i butë është peshqiri juaj, a i gjithë të të kontriboj edhe në dëmtimin e cilës së flokut. Gratë shpesh i mbyllin flokët pas larjes, e cila sigurisht nuk është e këshiluashme si pas ekspertve, pas i si mund të shkaktojë e dëmtime të fjeve të flokut, nërsa to marrin fërkime me fibrat të endurat të peshqirit. Nëse misioni juaj për të rritur gjatë si në flokët të është i vërtet, përpiquni që të qëndroni larkë mjetëve të ngrose, sidomos për flokët, si që është të tharësja e flokëve drejtusi ose marshat për kaqurelat. Gjdo dojnë zekëtësie shkakton të mtime të flokët tuaj. Ju jo mund të përdorni një tharëse të flokëve pasi flokët tuaj të pak të mtjenë tharë 60% në mënyrë krejtë naturale. Lani një flokët tuaj për të marrë frymë. Orët tona të zëna dhe koha e kaluar jashtë na detyron që të përdorim disa gjëra për flokët tona. Kjo i bën flokët më të brisht për të pësuar edhe dëmtimet të cilat mund të shkaktojnë shkaktoj në rënje tyre. Sëpari, nëse misioni juaj është që të keni flok të gjatë, mëse lidh një atë ngushtë, kjo të reqe e pa nevojshme mund të shkatoj këpudje dhe flokut tuaj. Floket gjithashtu ka në tendenësën për të kapur infekcionën mikrobike të cilat mund të qojnë në rritje të flokut të varfër. Pra është të rëndësishme që të merë një trajtime antibakteriale kohë paskohe për të lejuar që flokët të rriten pandoj një pengesë. Një tjetër gjë e rëndësishme për men, të mbajtur mend është të mbuloni flokët sa herë kur dilni. Ngrohja e diellit mund të shkaktojë dëm të këqija në flokun tuaj dhe mund të çojë gjithashtu në sëmundje të lëkurës së kokës. Pra, vini një kapele ose aplikoni krem kundër diellit për flokët tuaj. Dieta juaj ushqimore gjithashtu ka një rëndësi të veçantë është vërejtur nga shkencëtarë se ngrënia ushqimeve të caktuara mund të nxjerrë rritje në flokët. Në veçantë këshillohet për bërësit e ushqimeve të pasur me biotin ose vitaminën H, të cilat shërbejnë në si lëndë të djegëse e trupit. Ato kanë tendencën për të ndihmuar me metabolizimin e yndyrnave, karbohidrateve dhe aminoacideve që ndihmojnë në ngritjen e proteinave në trupin tuaj. Pasi ta të gjonit këtë video, do juftoj aty bonit like dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqët e tu.